To muajsat e fundit qeverisë për kufizimin e lëvizjes së qytetarëve mbas numrit parafundit letër njoftimit. Në aspektin, në aspektin po. Është menaxhimi i duhur. Në aspektin ligjor, në aspektin ligjor nuk do të komentoj. Do me thonë, ato besoj se gjykata kushtetuese do të qërsej. Në aspektin e politikave kam mendu se është pak e komplikuar, sepse politika do t'jenë thjeshta. Tash kemi aplikacion për me t'kallëzu kur mund është me dalë. Pra është pak e komplikuar, por ka dhënë efektin. Pra ditën që ka fillu se zbatuar i kjo, kem pas numër jashtëzakonisht të ulët të njerëzve dhe makinave në qytet. Si duket më mirë se ajo masa para prake që ishte deri në 5, pas orës 5 ora policore. Po, ajo e koncentronte, po, ajo e koncentronte daljen e njerëzve në një periudhë të caktuar, kështu që unë mendoj, dhe këtu s'ka të bëj me policinë, as me komunën, as me asgjë, do të thonë, këtu ka të bëj me disiplinën e qytetarëve. Po se, pra nuk ka mundësi ne të kontrollojmë çdo qytetar apo del. Nuk që bojnë kontrolla, se për shembull unë si gazetare, ne gazetarët e kemi lirinë e çarkullimit 24 orë, gjatë tan kohës shumë pak policë shifën në rrugë duke bërë kontrolla. Po qytetarët po ashtu edhe pak qytetar shifën. Shifrin në Prishtinë kemi 200.000 banor me letra. Po. Të regjistruar 320.000 besoj që jetojnë 500.000 gjatë ditës. Na nuk i kemi 500.000 policë. Pa. Na i kemi dikon rreth 10.000 policë. Dhe si tila ta janë të shtrirë në gjithë Republikën e Kosovës. Pa tjetër se nuk do të ketë mundësi ta kontrollojmë çdo njerin që del prej shtëpisë dhe banesës. Pra këtu bazohemi në mirë kuptimin e qytetarve, i cili e respekton tjetërin.